Dita botërore e dhurimit vullnetar të gjakut, pra është sot dhe kjo ditë shënohet edhe tek ne. Slogani i kësaj dite, si vjet është dhurimi i gjakut, është një akt solidariteti, bashkoni përpjekjet dhe shpëtoni jetë. E është qendra kombëtare transfuzionit gjakut e Kosovës që mbi të gjitha sot e ka me fokus sensibilizimin e qytetarëve për dhurguar gjak. Me gjithë angazhimet e shumta që ka sot, Ftesë soni është përgjigjur drejtoresha e transfuzionit të gjakut Bukurie Zhubi. Mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes, mirë se ju çem. Është kënaqësi që sot jemi këtu në mesin e juaj, që të japim kontributin ton sa do pak të vogël rreth sensibilizimit të popullatës për durimin e gjakut në ditën e 14 qershorit, ditës botërore të durimit të gjakut. Ndërsa këtu në këtë mes kemi edhe dy dhurues gjaku, pra dy vullnetarë që dhurojnë gjak vazhdimisht, është Lumni Amrushi dhe Argent Rizani, të cilët janë dhurues vullnetar të gjakut nga Pjetër Shtica. Mirë se keni ardhur. Mirë se gjetëm. Kjo ditë sigurisht për juve nuk është ndonjë ditë e veçantë sepse jeni dhurues të rregull të gjakut mbase apo jo. Por megjithatë është ditë që ju mbase sensibilizoni të gjithë miqtë e juaj apo aty ku keni ndikim që për ditë rëndësinë e dhurimit të gjakut. Realisht kjo ditë pikërisht për ne është e veçantë dhe ne kur e thash ju e veçantë kuptimin sepse për juve çdo ditë është ditë e dhurimit të gjakut. Po. Ne vetë për vetë këtë ditë mundohme që të ndihmojmë transfuzionin e gjakut në sensibilizimin dhe organizimin e kësaj dite, me aq sa na kemi mundësi i bashkuemi si zakonisht të transfuzionit në këtë ditë, me vullnetarët tanë të cilët si zakonisht sërë ka orë këtë ditë ju kam përgjigjë pozitivisht ftesës e transfuzionit e gjakut. A është e vështirë të sensibilizoni ose të motivoni të tjerët për dhuruar gjak? Na si iniciative e fshatit Pjetër Shtica, mendoj që është shumë e lehtë drejt sensibilizimit të vullnetarëve dhurimit të gjakut. Duhet pak punë mi arrit gjithçka për mi ardhën. Përveç kësaj ditës na kemi edhe një datë veçantë që kemi, datë tradicionale kemi. Fshatin tonë që është. Pra është datë që ju gjithmonë e respektoni, duke ju përgjigjur gjithmonë ftesës për dhuruar gjak. Ndërsa, drejturesh, për ndryshe qendra kontare transfuzionit të gjakut të Kosovës, pra funizon me gjak dhe përbërësit të gjakut të gjitha institucionet shëndetësore të autorizuara. Dhe aktivitetet që sot e shënojnë këtë ditë janë të shumëta? Po, kemi bërë përgatitje të shumëta në lidhje me këtë ditë, në mënyrë që ta shënojmë këtë ditë 14 qershorin, dhe kjo aktivitet do të shënohet në formë të javës të durimit të gjakut, e cila ka startuar që nga dita e djeshme, ku kemi pas aktivitetet, dy aktivitetet kryesore, një ka qenë në Malishev, ku komuna Malishevës ka dhuru gjak, me një numër të konsiderushëm të dhuruzve të gjakut, por po ashtu, edhe dhurues të gjakut të cilët kanë dhuruar gjak në qendrën kombëtare të Kosovës për transfuzionin e gjakut dhe në sheshin në Nat Terez, duke shënuar kështu ditën e parë të javës sensibilizuese për dhurimin dhe promovimin e dhurimit të gjakut në ditën e 14 qershorit. Pra ne po themi dita, por ndryshe me sot ka nisur edhe java e dhënjes gjakut në mënyrë vullnetare, apo jo? Po pikërisht do të prej të hënës deri të djelen do të vazhdojmë aktivitetet të shumëta të dhurimit vullnetar të gjakut. Sot kemi fillu me aktivitetin që në orët e mëngjesit në orën 9 në Ministrinë e Shëndetësisë, ku janë duke dhuruar gjak Ministria e Shëndetësisë, të cilët i kemi dhurues të rregullt 3 herë në vit, por edhe pjestar të regull të këti manifestimi në ditën e 14 qershori ditës botërore të durimit të gjakut, dhe pastaj do të vazhdojmë me aktivitetin qëndërori cili do të mbahet në sheshi në Nat Terez, ku do t'i kemi prezent pjestarët e forcës sigurisë të Kosovës dhe të policisë të Kosovës të njësi speciale të cilët do të mundësojnë zhvillimin e aktivitetit qëndror në sheshin në Nat Terez për të parë një manifestim të mirëfillt për të qënuar këtë ditë. Por ndryshe, doktoresh, jo vetëm
personeli i Ministrisë së Shëndetësisë, por ka shumë organizata që janë të rregullta në durimin e gjakut. Po, durimi i gjakut organizohet organizata edhe qeveritare edhe jo qeveritare. Tashmë Kosova e ka edhe një model të veçantë, durimi i gjakut në fshat, i cili ka bërë buj shumë dhe që në 20 vitet e fundit ka pas një ngritje të konsiderueshme edhe për nga numri i dhuruse të gjakut, por edhe për nga numri i fshatrave të cilat kanë vazhdu me dhurimin e gjakut dhe pikërisht edhe për këtë arsye sot i kemi të mysafir të nderuar këto. Pra është dhëmniu i cili është këtu bashkë me Argjendin. Iniciativa e Pjetështicës edhe të cilët janë të jashtëzakonshëm me mënyrën e organizimit, nivelin më të mirë, të mundshëm, me një atmosferë festive, do të thotë dhurimi i gjakut në fshatin Pjetështicë bëhet duke festuar edhe është një atmosferë e veçantë ku dominon, do me thonë, dhurimi i gjakut jo vetëm një person ose një antar i familjes, po ku janë të kyçur po thuj të gjithë antarat e familjes dhe kjo është model në veti për popullatën e Kosovës dhe ka pas jehon shumë të madhe në krejtë Kosovën dhe ne mburremi që i kemi edhe si dhurus gjakut, por edhe si promovus durimit vullnetar të gjakut dhe pikrisht është kjo dita me cilin rast ne kemi mundësi t'i falenderojmë sinqeresht këta edhe gjithë tjertë cilat nuk arritash me i numru. Sigurisht janë shumë. Po, janë shumë. Përqindje madhe qytetarëve po, që kanë këtë vullnet përdoruar. Përdoruar edhe për të promovu dhurimin e gjakut. Dhe kjo është një falinderim i madh prej Qendrës Kombëtare të Kosovës për transfuzionin e gjakut. Në emrin tim personal një faleminderit e madhe dhe në emrin gjithë atyre pacientëve cilët asë që nuk mund të amendojnë jetën pa ndihmën e qytetarëve, e vullnet mirëve, e personave që kanë humanizëm edhe solidaritet të lartë në këtë drejtim. Edhe gjaku është diçka që nuk mund të zavendësohet mas një produkt farmaceutik, kështu që gjithë kush që humb gjak, vërtet duhet marrë gjak, se për ndryshe nuk mund të kompenzohet ajo që humb. Po, për këtë arsye dhe neve kemi thonë, dhuroni gjak për një arsye, e kjo arsye është jeta. Do të thotë edhe ju bëni këtë sarë që keni mundësi edhe vazhdoni ta bëni deri sa ju mundëson ose ju lejon edhe shëndeti, jeta, sigurisht. Edhe shëndeti, edhe koha. Për ndryshe, Lumnit, kujtohet kur është hera parë kur ke filluar t'ja për gjak? Qëfarë moshe ke pasur ose sa vjetë? Mund t'ket pasur? Herën e parë kur unë kam dhuru gjak atë qenë pikrisht java që jemi tash, por kam qenë atëherë student dhe kam rastësisht kam qëllu në shesh edhe kam dhuru gjak. Ndërsa si aksionet që ne jemi duke organizu, është viti 6 në rallë që tash këtë vit do të organizojmë. Ka linë spontanisht pas një kërkise të një afërmi jonë që ka pas nevojë për një dozë gjaku. Dhe ne kemi mendu se nëse sot ati duhet një, pse ne mos të organizojmë që të ndihmojmë dikën tjetër dhe kështu gradualisht bashkë me transfuzionin e gjakut kemi bërë një aksion që herën e parë ka qenë pak më vështirë, mirë po tash është shumë lehtë për shkak se kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me transfuzionin e gjakut që po duhet edhe me shfrytëzuarsin kështu publikisht me falendëru se hapësirën që na kanë dhënë dhe përgjigjet që ne kemi marrë nga transfuzioni kanë qenë të sinqertë edhe kanë qenë shumë të shpejta për së cilën rast që ne kemi pas nevojë në rrethin tonë apo në mes të dashamirë tjerë të cilët janë pjesë e aksionit dhurimi të gjakut, i cili tashmë është tradicional, e përmenda më herët është viti i gjashtë i cili do të bëhet, por ne kemi një datë veçantë, fal transfuzionit të gjakut që neve na kanë mbështetur, ne aksionin e kemi me datën 28 nëntor. Është ditë festive dhe organizojmë ashtu një fest. Ka përnder të ditës pavarësisë Shqipërisë. Dhe ne organizojmë një fest aty në fshat dhe nuk është vetëm ditë e thjeshtë të dhërimi gjak, është një fest për gjithë familjarët dhe mes që vinë atë ditë. I presim ashtu si kemi mundësi me drekë tradicionale e cila organizohet përkërysh nga familjarët. Po dashka me nazirë?
Me arme, me registru këtë atmosferën. Ok, qysh tash, po juftojmë publikisht në mbështesë. Qëllimet e dy fishta, edhe në shënohet pra dita e pavarësisë, 28 nëntore, gjithashtu i pe diçka që shpëton jetën, dikuj gjaku. Jeni të mirë së ordën dhe ju presim me... Mund të harojmë, kështu që në mbani në kontakt. Për ndryshe, Argent, çfarë duhet të thuash dikuj që ta bindësh për dhënë gjakë? Se dikush mund të mos jeti informuar, dikush mund ta merë si neglijente, ose... Realisht, fillimi jonë ka qenë pak i vështirë drejt kësaj pjesës, do më thonë, njohjes përse ofrëm e taksionit ose dhurimi gjakut me ato që e dhura. Këta që kemë shumë të letë që duke po dikon dhuru, edhe rastet që kanë ndodhë realisht, neve në bëjnë shumë atë letë me vedisu një dhurus drejt asaj që duhet me dhuru. Më thonë, aja në njësë me një model shumë thjeshtë. Çdo familje ta ketë një dhurus, shpesoj që në Kosovë më s'ket nevoj për gjakë. Më thonë, është kjo motë e jonë që nëse një familje ka një dhurus, besoj që i transfuzion e ka shumë më të letë në pjesën e gjakët. Sigurisht që edhe do të gjindet në momentet e vështira, nëse një familjar pra i tyre mund të ketë nevoja atëhere, sigurisht edhe do të ketë letësira për pacientin, duke qenë dikush nga familja dhuruës i gjakët, apo jo? Po, sigurisht, janë beneficionet e dhurimit e gjakët e dhuruës të punetarë, të gjakut që dhurojnë në këtë mënyrë, dhe thotë ata kam për parësi, dhe thotë për trajtimin e gjakut dhe për bërës të gjakut, edhe pse të gjithë pacientët pa dallim feje, gjinie, moshe, të trajtohen në mënyrë të një trajtshme, sepse drejta për mjekim me gjakut dhe për bërës të gjakut, është e parabartë për se cilin qytetar të Kosovës në krejt, anë e këndë Kosovës, pra kjo është edhe qëllimi i shërbimit të transfuzionit të gjakut që t'imbullojmë të gjithë me sasit mjaftushme të përbërzve të gjakut e cila arrihet vetëm në përmes të dhurimit vullnetar të gjakut dhe dhurimit të vazhdushëm. Do me thonë, është ai dhurimi vazhdushëm, këta që thanë edhe kolegë këto që i kemi sot, dhe thotë mënyrë të vazhdushme dhurimi gjakut i tilë mundësën krijimin e sasive të mjaftushme që në kohën e duhur të kemi sasin e duhur të gjakut për një pacient të caktuar. Por kemi sasin e duhur, doktoresh? Kemi arrit, ja kemi dal, kemi qenë shumë të sfiduar me situatën me COVID-19, por populata kosovare ka dëshmu që edhe në kohë normale, edhe në kohë të vështira, sfiduse si kurse që ka qenë pandemija me COVID-19, kur kemi pasur edhe kufizim televizijës, dhurimi vullnetar nuk ka dështu, ka qenë aty prezent, edhe ka ndihmu të gjithë qytetarët, jo vetëm me trajtimin me produkte të zakonshme të gjakut, të cilat të prodhohen prej dhurusit të rregull të gjakut, por edhe me dhënjen e plazmës konvalescente, e cila aso kohë ka qenë një prej mjeteve ose një prej produkteve të ndihmëse të trajtimit të pacientve me këtë sëmundje. Doktoresh, për gjithë qytetarët, shikuesit tanë, kush mund të jap gjak dhe të shpjegojmë që nuk është e dëmshme gjithë atyre që u lejon shëndeti pra t'japin gjak, cila është mosha lejuar? Do të thotë, mund të jep gjak çdo person i cili ka moshën fillimisht prej moshës 18 deri në moshën 65 vjeçare, i cili gëzon një shëndet të mirë, do me thonë nuk ka probleme shëndetësore. Para se të fillohet me dhurimin e gjakut, fillimisht do me thonë përcaktohet grupi gjakut, nëse dhurusi gjakut në fjalë nuk e din, për ndryshe shumica e dhurusve të gjakut edhe në Kosovë vendisimi është bukur i lartë dhe një pjesë e konsiderueshme e tyre do me thonë e din e grupin e gjakut dhe pas taj vazhdohet edhe me kontrolet mjekësore tjera dhe testime tjera shtesë me cilat arrihet deri te sigurimi i një doze të gjakut sa më të sigurt për pacientin e cili do të trajtohet. Krejt kjo, do me thonë, arrihet në përmes dhurimit vullnetar të gjakut. Do me thonë, sa herë që i gjaku ipet në baza vullnetare, siguria e asaj doze të gjakut është shumë më madhe se sa kur ipet në baza familjare, të cilat fatmirësisht Kosova i ka të i kalu në këtë 20 vitin e fundit dhe kemi arrit që nivelin e dhurimit vullnetar ta
ta ngrisim dukshëm në krahasim me kur kemi startu me njëherë në bazë së luftës. Sa në vit lejohet doktoresh të jepet gjak një person? Durimi gjakut është i lejuar të bëhet për gjinin femrore 3 herë në vit, ndërsa për gjinin mashkullore 4 herë në vit, dhe ky durim mundëson shumë benefite, një prej tyre është përveç që kontrollës mjekësore falas dhe testimeve falas, janë edhe dy ditë të lira të cilat miren në kuadër të librezës të dhurusit vullnetar të gjakut. Ndërsa, doktoresh, këto iniciativa, si që është iniciativa e zotrinjive që kemi këtu, sigurisht që ju gëzon juve si staf dhe keni nevoj për iniciativa të tila. Është, dhe ka shumë në Kosovë të... Është një e pamos është ajo knaqësi edhe ajo benefit cilën na ofron domethënë fshati iniciativa fshati për të shtit ku nuk keni pas rast me qenë, nëse kishit me qenë aty sigurisht kishit më befasu me mënyrën se si organizohet, mënyra se si e shënojnë atë ditë do me thonë ku dhurimi gjakot vazhdohet duke fustuar. Do me thonë mund të themi se të dhurojmë gjak, të festojmë duke dhuruar gjak. Është një atmosferë e veçantë, kur të gjithë mblidhen edhe kanë mundësi të bisedojnë edhe të promovojnë dhurimin e gjakot edhe ma tepër se sa që mund të abëjë çdo kusht tjetër. Ku është këtë familja e kyqur në dhurimin vullnetar të gjakut, atmosfera festive dhe forma tjera të cilat e rrisin atë bukurin e ati manifestimit të dhurimit të gjakut. Dhe të në herën e fundit që kemi qeni kërën pas parashutista, të cilat kam bo një lëshem, po mendoj në përmes të parashutave, e ka qenë diçka shumë një atmosferë shumë e mirë edhe shumë e kançme, në se cilin vetë këta kam pas rrisi në organizimet e tila, po organizimet të ngjajshme kemi pas edhe në fshatrat të tjerë. Doktoresh, për ndryshu në lusë regjin, na shoqëroj me faqën tuaj të Facebookut, pra të qendrës të transfuzionit të gjakut, që edhe aty në pas e mund të informohen qytetarët, edhe për aktivitetet që ndodhen, edhe iniciativat që mund t'jenë motiv në base për t'ju mbushur mendën djenë gjithë atyre që mund t'hezitojnë, që mund t'dhurojnë gjak, ose t'kryojnë iniciativat e tila. Ja, ku kemi edhe faqën tuaj të Facebookut, ndërsa doktoresh mbetëm tek ata që marrin iniciativë për dhuruar gjak. Po, pikërisht, dhe bëjnë fest, do të thotë i kemi dhe fshatra tjerë, janë edhe tash kemi pas edhe një numër të konsiderueshëm të tyre, të cilët në mënyrë të ngjashme bëjnë festime të tilla dhe dhurojnë gjak duke festuar. Dhe kjo është një veçanti e popullit të Kosovës. Këtu duhet të bashkangjisë edhe qytetarët e rinj, Kemi do më thonë dhurues të rinj që vazhdimisht... Dhe cilët kanë iniciativa për organizimet të mifeltat të dhurimit vullnetar të gjakut, dhe ajo që është karakteristike janë se këto organizata punuse, dhe të të punojnë, janë gjithë të rinj. Por edhe organizimet për kështi bëjnë të rinj, i po shqip një këto edhe studio që kemi edhe këtë të fshati gjithë pështicës, zëtë një lumin që është musha kresisht e re, edhe cili ka promovu mënyrë të fort edhe mënyrë të din durimi vullnetar të gjakot. Po, a mendoni të dilni jashtë kufive të vend banimit ju i për të motivuar edhe për të tërhequr të tjerët? Apo... Pikrisht në atë edhe mundomi me bo, mundomi që të vedisojme dhe të tjere që të miren dhe sidomos ata që miren me organizimet ndryshme, gjithar ju propozojmë që në mesin organizimet të tjere të kenë edhe një ditë veçantë gjatë vitit që të bëjnë organizime për dhurimin e gjakut. Ne kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me organizimin që së po mund pa cek është për ditën e pavarësisë të Kosovës me 17 shkurt në fshatin Krajishtë, komplet fshatën, krye me imamin dhe me hoxhën e nderum Zaim Baftiun, organizojnë edhe ata aksionin e njëjtë si kur ne, dhe ne shkojmë të ata në mënyrë në vështetje, ata vinë me 28 nëntor të këne. Do të një shkëmbim. Shkëmbim për vuja dhe e fuqizim njëri tjetërin duke e përkra në format të ndryshme.
ne e cekëm më mërët që është ditë feste, mirë po në mesin e këtyre viteve ne i kemi posë edhe dy datat veçanta, po më nej data a një 28 në tur, po dedikimet ka qenë veçanta, ka qenë rasti kur ka qenë tërmeti në Shqipëri, ka qenë ajo java kur ishte pak ditë para 28 në tur, dhe ne e kemi dediku aksionin për vëllëzrit tonë nëse në rast se ju nevojitet gjoko, atëherë komplet ato dozat që të shkojnë të ka qenë bashkëpunim edhe me përshëqyrë që nuk ka pas nevoj për ndihmë nga këtu. Dhe një datë tjetër e fundit ka qenë pikërisht e kemi dhe Maicet, ka qenë një dedikim për një vullnetar, i cili mund nuk gjendet në mesin tonë, ka qenë një vllai jone, një humanist i madh, Samedin Dogulli, i cili për shkak të kësaj gjendjes së pandemisë, mund nuk gjendet në mesin tonë dhe aksioni ka qenë i dedikuar pikërisht për të. Pra, këto janë disa nga arsyet për të motivuar sigurisht agjent bashkëfshatarët, bashkëmiqt dhe gjithë shikuesit sot dhe gjithë qytetarët që vërtet duhet të japim gjak. Por të kujtohet se sa herë ke dhënë gjak prej kur ke filluar? Realisht se bëjmë bënë, sa kam dhënë gjak, po... Dhe vëtën atë shpesh sa mund të mos kujtohet? E më bëjmë bënë, që ka bëjmë bënë, është këtë pjesë e asoj që në transfuzion gjakët, kur në është dosh neve si familje gjak, ka qenë një teze e babi tema të ka punu, motra Miradija, dhe e ka qenë arsyja në është për mu që unë të bëna dhërus i regull i gjakët. Dhe për atë si arsyja e ime kemi filluar nësi iniciativë që jemë si rrath i joni, po... Po qëfar ndjesie të kryon kur dhuron gjak argjim? Ndjesia ma e mirë që egziston në botë është dhurimi i gjakit. Të më bamë një mu mas mirëti. Për të vetë me në arsye. Po të ishte diçka që mund të blejmë, zdo të keshë ndjenë. Po kjo është që nuk është të në që blijet, po është të në që dhurot, me ka dha i lumi Allah. Këtë pjesë që mund të shërbem dikuj, me të mirë në do në dhe ishala. Ta, duke qenë minjos për shëndetin tuaj, ju kontriboni edhe për shëndetin e të tjerëve. Pra tjerë. Doktoresh, sigurisht që tha që sasit janë të kërnaqshme, por klinikat të cilat kanë më shumë nevoj, sigurisht dijen, por mund t'i përmendim se jo. Po pse jo, është qëllimi i një transfuzionit të gjaku, do me thonë një transfuzionit të një dozë ose të gjaku dhe përbërësve të gjaku, të është ndihma që jipët pacientve të cilët janë me qregullimet të rënda shëndetësore, në koptim të ndeshjeve të mëdhaja të komunikacionit, dëmtimeve të enve të mëdhaja të gjakut, operacioneve, ndërhyrjeve kirurgikale të ndryshme, shtatë zonave, lehonave, fëmive të sapo lindur, ndrimi i gjakut e fëmi të sapo lindur. Të me thonë është një mori e smundjeve të cilat janë gjakërkuse për trajtim me transfuzion të gjakut, janë smundjet hematologike, ato cilat ku pacientët asë që mund të mendojnë, do me thonë, kalimin e ditës pa prezencën e produkteve të gjakut. Të thotë jonë të gjitha rastet e emergjente dhe urgjensat të cilat nuk kanë mundësi të kalojnë pa gjakon edhe pa përbërësit të gjakut. Kështu që kryimi i dhurimi i gjakut i regullt është aj i cili mundësën kretë këtëre pacientve që ta kenë me kohë dhe sasit mjaftushme gjakun edhe përbërësit të gjakut. Pra ndej, me qenë se sot është 14 qërshori, dita botërore durimit të gjakut, dhe është ditë kur e shfridzojmë edhe për falenderimet, unë si qërështë i falenderoj gjitha ta që kanë dhuru gjak, që kanë mundësu në një mënyrë ose tjetër realizimin e kësaj dite, por këtu një falenderim do të shprehi edhe për forcën e sigurisë së Kosovës, e cila na ka mundësu dhurimin e tendave për realizimin e aksionit i cilin bëhat në sheshin në Natërez, i cilin do tjetë aty prezent gjatë tër javës, të me thonë, na ka mundësu zhvillimin e këti sesionit dhurimit vullnetar të gjakut, por po ashtu dhe po telekomin e Kosovës, e cila na ka mundësu shpërndarjer e mesajëve falas për 14 qëshorin ditën botërore të durimit të gjakut, me cilin rast ka bërë në një mas të madhe dhe me tonë promovem masovek në mbar populatën kosovare të abonentve
të Telekomit të Kosovës. Të gjithë këto, po i përmendi, sepse dhurimi gjakut do tëtë mund të ndihmohet personalisht me dhurimin e një personi cili mund të japë një herë, 5 herë, 50 herë, 100 herë, por edhe ndihma e dhurimit është e pakursyshme edhe në përmes të mënyrave të ndryshme, pikrisht pra këto janë edhe tani që i përmendem. Do të kemi mundësin që t'jemi edhe në sheshin në atëre sot në orën 11, ku do të shofim një manifestim dinitas nga ana e Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe të pjestarve të policisë së Kosovës, ku njësia speciale tashmë është regull në këto aktivitete, edhe në qëndron për gjithmonë, ku fryma e solidaritetit dhe humanizmit nuk resht nga ana e tyre, dhe pikrisht ata do të dëshmojnë sot me prezencën e tyre aty dhe për mes durimit të gjakut. Doktor Req, shkurt, ku mund të drejtohen të gjitha ata të interesuar për dhuruar gjak, përveç qendrës e transfuzionit të gjakut, në përvendet e tjera të Kosovës, përveç Prishtinës? Po, do tëtë për javën e dhurimit vullnetar të gjakut, janë bërë organizimi në nivel të kryeqytetit në Prishtinë dhe në 7 qendra regionale. Se flasë vetëm për 365 ditë vitit ku mund të dhurojnë gjak? Për javën e dhurimit i kemi në gjitha anët, edhe kjo e një tavlenë edhe për çdo ditë të punës, do tëtë qendrat e transfuzionit në region, mund të realizohet durimi gjakut çdo ditë pune prej orës 8 deri në orën 2 të ditës, ndërsa në qendrën kombëtare të Kosovës për transfuzionin e gjakut mund të realizohet çdo ditë punës nga ora 8 deri në orën 18 dhe në ditët e vikendit nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 16. Por dhurust mund të qasën edhe në sesionet e dhurimit vullnetar të gjakut si pas orarit kalendarek të cilin e kemi në dispozicion. Gjitha këto bëhen me qëllim që t'jemi sa ma afër qytetarit dhe t'i qasja ma e letë e tyre për... Po, ma e letë që ata t'kjen qasja ma të letë. Faleminderit shumë, doktoresh Bukurie Zhupi, faleminderit edhe Lumni Amrushi dhe Argent Rizani që ishit sot në mesin tonë dhe urojmë e shpresojmë që të kemi motivuar ndo njërin nga shikuesit tanë për dhuruar sot gjak, ti përgjigjen. Jo vetëm sot, mund gjatë gjithë javës, jeni kudo pra. Faleminderit edhe njëherë.